familjar, miq e bashkëluftëtar, nderuan veprën e luftëtarit të UÇK-s Deli Leka në dyvjetorin e ndarjes nga jeta. Përkujtum edhe njëherë veprën dhe sakrificën e komandantit Deli Leka. Ka qenë njëri veçantë dhe ka qenë një strateg ushtarak i lindur, po njëjtën gjë e ka vazhdu edhe në trupa mbrojtëse të Kosovës, në forcën e sigurisë të Kosovës dhe në shtetëndërtimin e Kosovës. Ka qenë një person i veçantë, edhe si individ, edhe si ushtarak, edhe si komandant, do thotë zbrastia e tij do të ndihet shumë gjatë, vetëm kemi obligim një gjallë të ta përkujtojmë edhe ta nderojmë brez pas brez. Veprës edhe punës Deli Lekës lavdi na sot jeni jeta. Kur nuk harrojmë punën e veprën e tij, si familje kemi mungesë shumë të madhe. Deli Leka, njëri ndër veprorët e lartë të forcës së sigurisë së Kosovës, ishte pjesë e celulave të para të UÇK-s në Dugagjin, ndërsa u nda nga jeta tragjikisht më 4 tetor të vitit 2022.